Ngriva. Por ti budallak e fut ngrivën këtu, seriozisht e ke ti? Gjysma ime. Sa më ka marrë malli. Seriozisht? Po përdor të audio, po përdor një gjë kaq të bukur dhe magjike që ishte për mua për të thjesht të më kthesh në skenë? Hajde, hajde. Seriozisht? Hajde, hajde. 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 Qa ke? Kam frik. Për qëfa ke frik? Shumë. Për shumë gjyra. Nuk është kjo skena, po së është kjo skena. E kupton qa po më bënd? E kupton qa po më bënd dhe ti do që ne të bëjmë emision bashkë? Unë nuk dua emision, dua lajmë, olla. Që të shes emisionin, e kupton? Ti nuk e bënd të ishë me muajnë, që se ti do të kryosh lajme nga të tila gjyra. Jo, nuk bëhet. Jo? Se bëndë zonimosh, jo? Okej, të ndimoj, po... U gjithë kjo studio, dha. Okej, e kuptoj. E vendosa emrin e emisioni për tjo, më li të flas. Më li të flas, hapje gojnë zdje që a thoje, më li të flas. Okej. Okej. Okej, të ja fjallëm, bëjmë të puntat, dhe pasaj me ndoje prapë. Kujdes e shfar flatë. Okej. Sigla. Okej.